Dhe unë e kam thënë shpesh, ditën që Edi Rama do japi dorëheqjen, ditën që Edi Rama do shkojë mbrapa hekurave, shqiptarët do festojnë që të gjithë. Unë besoj që ju keni ndjekur edhe nga afër. Në çdo rrugicë të Tiranës, njerëzit përshëndesin nga lokalet, nga shtëpiat. Nuk shikon një fytyrë të mërzitur. Janë të gjithë të emocionuar, të lumtur që rinia po proteston kundër Edi Ramës, sepse të gjithë duan të çlirohen. E kanë mbajtur me frikë për 13 vite, gjithmonë me atë filozofinë perverse, më mirë të më kenë frikë se sa të më duan. Prandaj thash s'kërkon asnjë të falur. Por që sot shqiptarët e kanë vrarë frikën. Dhe unë e shikoj që në çdo, edhe në Bllok, që është bastioni i majtë, njerëzit janë të lumtur kur shikojnë rininë që proteston. Njerëzit mezi presin largimin e Edi Ramës, sepse askush nuk ka lindur për të qenë skllav i Edi Ramës në këtë vend. Mjaft është mjaft. Albert Camus e thotë, çfarë është një njeri i revoltuar? Është një skllav që në moment caktuar vendos thotë jo. Përtej kësaj ti nuk më kalon më. Ti nuk mund të shtypësh mua për gjithë jetën. Dhe prandaj rinia sot thot vetëm jo, vetëm dorëheqje, edhe nuk merret fare me Edi Rama. Edi Rama del bën si gay, bën si budalla, bën si transvestit, se kishte hedhur edhe një video si transvestit. E kishte hedhur vetë me AI. Pra bën gjithçka për të marrë vëmendjen që t'i ftoj ata në lojën e vet. Pra ky njeri mendon se mund t'i manipuloj, mendon se mund t'i mund, por realisht gjenerata Z është një brez i cili është rritur me teknologji, por është shumë sintetik në komunikim. Nuk ka qef shumë ligjëratat e gjata e të stërolluara e tjerë e tjerë. Është i prerë, është shumë i përmbledhur. Një dhe një bëjnë dy. Mesazhi është i shkurtër, jep dorëheqjen dhe pik. Dhe thash, është i brez që e do veten, është i brez që është rritur në liri, nuk ka frikë. Dhe thot, kërkesa ime është kjo, çfarë do bësh, po apo jo? Qofse ti thua jo, ne do vazhdojmë akoma. Qofse ti thua po, ne e mbyllim me kaq edhe krijojmë qeveri teknike, zgjedhim qeveri tjetër. Ky kundërshtar po duket shumë i vështirë për Edi Ramën. Sepse Edi Rama është mësuar gjithmonë që ta ftoj kundërshtarin në lojën e vet. Pra të jetë playmakeri apo personi që kontrollon lojën duhet të jetë Edi Rama. Në këtë rast janë studentët. Janë brezi i ri, është gjenerata Z. Prandaj Edi Rama gjithmonë më tepër po precipiton. Pra kur ti shkon e thua që këtë kremin gratë e përdorin për të lyer, për të lyer fytyrën, po mund të përdorin për ndonjë gjë tjetër. Kjo është një sulm seksist, por që degjeneron kryeministrin, sepse çdo njeri që shikon, qoftë edhe militanti më i thekur i Partisë Socialiste kur shikon kryeministrin në këtë situatë, me këtë shthurje goje, i neveritet. I neveritet e vetja thot, si kam besuar te ky person që është kaq i dobët. Ky ende nuk e shkarkon dot Elisa Spiropalin sepse është i dobët. Dje doli Mariana Koçeku, është për t'u vlerësuar, sepse është një gjest i kërkesës ose i nevojës për të qenë i lirë. Normalisht që deputetja do duhet të kërkonte të falur për çfarë ka bërë, që ka mbështetur ligjin e shumë gjinive, që është shkatrimi i familjes, është shkatrimi i fëmijës, do të kërkonte të falur që ka mbështetur vetë Partinë Socialiste, ka votuar kundër SPAK-ut për arrestimin e Belinda Ballukut, por gjithsesi është një veprim që vjen për këtyre protestave dhe tregon që socialistët po reagojnë. Dhe Edi Rama, thash, është shumë ngushtë në këtë situatë. E ka kërkuar që në nëntor, ka kërkuar disiplinë parti, ka kërkuar që të jenë të gjithë bashkuar, sepse po i ka unë, ka thënë, do shkatrohet PS-ja, dhe ka drejt do shkatrohet vërtet, sepse meriton të shkatrohet, sepse nuk ka mbushur asnjë premtim, e ka kthyer Shqipërinë në një narkoshtet, ne shohim vetëm vrasje, dhe kriminalët i gjen kundërshtari i vet më shpejt sa i gjen policia e shtetit. Pas 10 vitesh Moisi Abilaj, që bënte plazh në Borsh, u arrestua. 10 vite për të arrestuar një person që mbushi Italinë me drogë. Pra këtu policia vetëm kur partnerët ndërkombëtar vën një kriter të fortë ose një kusht të fortë, të pak negociueshëm, atëherë vepron. Zoti Eskiu, besoni që pas Mariana Koçekut mund të ketë edhe deputetë të tjerë që do dezertojnë nga Partia Socialiste? E besoj, jam i bindur për të gjë që do ketë. Sepse e u përmenda Elisa Spiropalin, prandaj nuk e shkarkoi dot. Sepse do vinte efekti zinxhir. Pra i tha, do të përjashtoj, i tha, fal, jo shkarkim, përjashtim. Po fole prap, po më bëre çarçaf, do të përjashtoj. Më përjashtoi, tha ajo. Nuk e bëri dot. E ka aty akoma. Sepse e di që nëse do përjashtonte Spiropalin, do vinte një efekt zinxhir tek të tjerët. Do jepte një kundërveprim. Prandaj Edi Rama është i zënë ngushtë. Edhe Belinda Balluku. Te mikrofoni i protestuesve ka hyrë Belinda Balluku, që është presion direkt ndaj Edi Ramës, po më le të marr me vete. Pra ka njerëz aty që thonë, jo Belinda në burg, Berisha në burg, ku shkojnë qytetarë të thjeshtë, qytetarë që marrin mikrofonin dhe kërkojnë Rama burg, Belinda burg. Janë njerëz të Belindës aty që kontrollojnë mikrofonin dhe thonë jo Belinda në burg. Pra duket sikur është e çuditshme që si ka mundësi që pushteti është kundër pushtetit, por realisht është luftë njëri me tjetrin. Askush nuk e do askënd aty. Të gjithë duan t'i hanë kokën njëri tjetrit. Dhe Belinda bën presion ndaj Edi Ramës, i thotë, unë të marr me vete. Në qoftë se të bie ti, do bie edhe unë. Po shpëtoj do shpëtoj edhe unë. Por unë pa ty nuk shkoj në burg. Pra, këta njerëz kanë vjedhur aq shumë, nuk kanë empati për askënd, kanë vetëm nevojë për pushtet e për para. Por tani po hanë kokën e njëri tjetrit. Dhe thash, edhe një herë, duket që PS-ja po reagon, nuk është vetëm Elisa Spiropali pa Mariana Koçeku. Ka dhe senator të Partisë Socialiste aty që kanë thënë jo. Për shembull, zonja Arta Dade nuk e pranoi medaljen. Zoti Arben Malaj nuk e pranoi medaljen e Edi Ramës. Ditmir Bushati reagon. Petro Koçi reagoi. Pavarësisht se konsideratat e mia për ta nuk janë pozitive. Por ka një reflektim, ka shenja të qarta që në PS gjërat kanë lëvizur edhe do të lëvizin më shpejt në vazhdim. Zoti Eskiu, ju bëri përshtypje që në një kohë në Shqipëri po bëheshin protesta të fuqishme të qytetarëve, në Gjermani Elisa Spiropali takonte deputetë të Bundestagut? Po, po. Domethënë, unë e kam thënë, mos gaboj që në nëntor, që ka pas një lëvizje që PS-në ta merrte Elisa Spiropali. Prandaj edhe Rama nuk e shkar, nuk e preshton dot Elisën, sepse Elisa është personi që vazhdon akoma të flasë në anglisht. Vazhdon akoma të flasë në gjuhë të huaj. Prandaj ishte ai përjashtimi i Elisës nga kabineti qeveritar. Sepse ishte propozimi që le të vazhdojë Partia Socialiste ta drejtojë Shqipërinë deri në 2029, por jo më me Edi Ramën, me Elisa Spiropali. Edi Rama nuk e pranoi këtë gjë, i kërcënoi, tha ju shkatërroj, ju sakatoj, tha. Nuk ka qeveri socialiste pa mua kryeministër. Nga ana tjetër e kam thënë këtë gjë që Elisa në shkrimin e parë që bëri pasi u përjashtua i tha në mes rreshtash Edi Ramës, pra një sy i vëmendshëm e kap, ti dhe Belinda do dilni nga politika, ndërsa unë do vazhdoj në opozitë me Partinë Socialiste, sepse plani i parë nuk u realizua, që të ndërroj Rama me Elisën. Kështu që kontaktet akoma të vazhdueshme të Elisës janë kokçarje shumë e madhe për Edi Ramën, por edhe tregues që me gjasë Partia Socialiste do të përfundojë në duart e Elisës. Nuk do të jetë kaq e fortë sa që është, pa diskutim, por që këto janë shenjat. Elisa ka akoma mbështetje ndërkombëtare dhe është personi më i përshtatshëm për ta drejtuar një parti dhe për ta kthyer drejt socialistëve, për ta vrarë një herë për gjithmonë rilindjen, sepse ishte vetëm një organizatë kriminale që shkatërroi ekonominë, që kriminalizoi shoqërinë, sepse edhe këto call center nuk është vetëm trafiku i drogës. Por edhe call centerat po e mësojnë rininë tonë si të mashtroj, si t'i bëj gropën tjetër ekonomikisht. Çfarë bëjnë call centerat në Tiranë? Marrin njerëz telefon dhe i manipulojnë, i gënjejnë për t'i zhvatur. Pra, edhe trafiku i drogës, edhe call centerat janë organizata kriminale që po dëmtojnë shoqërinë shqiptare, këta njerëz po mësojnë si të bëjnë dëm, si të vjedhin, si të grabisin qytetarët. Në qoftë se deri në 2013-ën, fokusi i rinisë dhe i familjeve shqiptare ishte çfarë do marri fëmija diplomë, në shkollë të lartë, çfarë profesioni do marri? Si qëndron SPAK-u në këtë protestë, pasi patëm dhe një goditje të fundit ku u arrestuan ose u shpallën më saktë në kërkim, pra u lëshuan fletë arreste për dy biznesmenë të njohur, zotin Ilir Shtufi dhe Artur Shehu. Shiko, pavarësisht se janë zhvillime pozitive, por Nuk janë zhvillime që më ngrohin, thash. Duhet të vinë agjencitë ligjzbatuese të huaja që SPAK të veprojë. Është një lëvizje sepse nuk janë vetëm ata dy emra, janë emra të tjerë që kanë pas kontrollin banesash dhe unë jam pro një drejtësie të pavarur, pra kush ka bërë manipulime tokat, kush ka bërë pastrim paraje, kush ka bërë evazion fiskal, le të shkojmë mbrapa hekurave, sepse unë i pagoj taksat këtij shteti një më një. Kështu që duhet të pagoj që të gjithë. Por SPAK është shumë i ngadaltë. Edhe jam shumë i zhgënjyer që nga nëntori deri më sot ende nuk ka shkuar mandati i dytë i arrestit për zonjën Balluku. Ende nuk është marrë Edi Rama në hetim. Edhe këto fletë arrestet, në qoftë se do ekzekutohen, në qoftë se do të shkohet deri në fund, do e marri vlerësimin tim personal. Por deri më sot, unë jam skeptik. Domethënë, kemi parë shumë arrestime apo fletë arresti, se arrestime ka pas shumë pak, po fletë arresti kemi parë shumë. Konfiskim pasurie kemi parë disa, po këto janë rikthyer prapë. Pra në qoftë se ti bën sot konfiskim pasurie, edhe ja jep pas 6 muajsh apo pas një viti kur ka kaluar e gjithë turbullira apo i gjithë ky zjarr i madh, kjo nuk ka vlerë. Sepse ti po ja certifikon. Në qoftë se ti ja konfiskon pasurinë një herë dhe ja kthen pas një viti, pas 6 muajsh, ja ke certifikuar. Pra e ke hetuar, ka dalë që ka qenë në rregull, pavarësisht se ke menduar që ka qenë gabim, dhe vazhdojmë jetën përpara. Në qoftë se SPAK-u do të veprojë me forcë, në qoftë se gjykata speciale e vlerëson të drejtë, këto pasuri të kthehen shqiptare sepse janë pasuri e shqiptarëve mbi të gjitha. Ndërsa, në qoftë se vazhdon thjesht siç ka vazhduar deri më sot, nuk jam fare fare optimist.